Përshëndetje njerëz, u kthimi në video tjetër në Legends. Let's go, kena me po summons. S'kom bo që t'y det. Shë që vazhdojmë me video. Vazhdojmë. Let's go, kë summon i pori kam edhe 4 summons. Shë që me 4 summon me mujtë me morë diqka të mirë. Pa pet nuk i dihet ti qa me mor. O me va ora një katune! Skep që saj se se di që s'marë sen, shu që vazhdoj. Se sen s'ka këtë. E di ta. Maj që loj ekstrim. Qaj, po së është që mirë veç. Vazhdoj. Let's go, let's go, s'kem vakt. Ora gajti da! E mora, go, on super magic player, it's kind of steep. Oh, nice. Oh, I'll bet e mora, let's go. So you love Bona. E Bona me 3 Ylla, damn, nice. Good bad, vazhdojmë, vazhdojmë. Damn, su du me apu e skip, vesh. Stia zep se ja Bona. Ome va ora një katune. Skip, hajte. Puna mora, hajte. Sanske. Vazhdojmë. Hajde edhe 2 summons, i kam. Qo 2 summons, qyrëm qa po marrëm, qëtë 2 summons presej me marrë, qa po duhe. Ku më po me marrë edhe një herë. Ja, rishka neka. Rishka ne pike, për ja, tash, se tash e në palje, tash. Ose, e mora brëllin. Nice. Nice, super është. Time. Let's go, let's go. Se mira është. Mira, mira. So cash. Damish. Pse ja skipa. I rash pa kërshënë veç. Shnash. Ma zi s'kam qaj bëjtar ma si e kom skipën. Përshë veç u mejt me ah, me krishit pun. Dhe i ku të qëllën. O me va ora një katin. Dhe s'ka sen këtë. E dita. Vërdojmë i kem edhe... I kam edhe një atë t'i kjeta. Kam edhe që atë t'i kjeta, ma s'kam. Hesh. Veç, së duf me skipe veç. Me gjajtë e mira. Qa me bojë? Nëse e ku marrë tash. Ja, rishka neka. Honda, ku që në bënda? Ajs, mira. Së keq. Ka që lu super. E shve të sebo në tipin me 3 Ylla. Shë superë. Shëtëm qyri shtë të diqka. Okej. Qyrim në ikon për me shti qëtë si di tash ne kanë që di
Team Shaham. Se të më shto. Qire në e kërë që më shtën. Qire. Për në një që është dhenë. Spe di, s'po më një gjithë në e kanë që ishtë dhenë kështë. Se di kërë më në ishtë uve. Kja hira, kështë të kjo e gjithë vetëm për tjetër ka një. Mera ma si vejtë buhë stonë, së përë është tajtë si njëra, se ka nërme më mirë. E qyre edhe qëtë, edhe. Shëtë? Që mirë. Pro njerës, ka që ke video për sëtë, mos arrani me bu like, subscribe, share videon, shimi video tjera.